Mirëmbrëma miq të Adria Sport dhe ju dashamirës të sportit që na ndiqni në këtë çaste. Futbolli do të jetë argumenti kryesor i mbrëmjes së sotme. Një javë përpara përfundimit të Superligës janë zgjidhur dilemat kryesore të këtij kampionati. Tashmë Skënderbeu është kampion i Shqipërisë, titull që e fiton për të 50 vit radhazi dhe është titulli 6 në historinë e këtij klubi. Ndërkohë, Teuta ka arritur të mbijetojë në Superligë pasi ka fituar një ndeshje delikate ndaj skuadrës së Apolonisë, rivales direkte të saj në këtë luftë. Ndërkohë Elbasani para dhe Apolonia do të jenë sezonin e ardhshëm një kategori më poshtë, pra në kategorinë e parë. Ndërkohë ngjiten Mbylisi dhe Tërbuni. Tërbuni është për herë të parë në Superligë, një skuadër që vjen nga një qytet i vogël, por që gjithsesi do të prezantohet në mes ekipeve më të mira të futbollit shqiptar. Pikërisht tërësia e këtyre argumentave do të përbëjë dhe temën e emisionit të sotëm. Pa humbur kohë prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Orges Shehi, portieri i Skënderbeut dhe ekipit ton kombëtar, kampion me Skënderbeun, mirëmbrëma Orges dhe urime radh parë për suksesin e arritur. Mbrëmje dhe të falenderoj dhe për ftesën. Faleminderit Orges. Është Adrian Dedia, specialist futbolli. Mirëmbrëma Adrian. Mirëseret në studio dhe Bledar Hodo, futbollisti i Teutës, një ndër lojtarët më me eksperiencë te ky ekip tashmë që edhe sezonin e ardhshëm ka konfirmuar qëndrimin në Superligë. Hodo, mirëmbrëma, me vështirësi po ja dolët ditën e djeshme me Apolonin. Po, besoj se hoqëm një barë të rëndë për ekipin tonë, për gjithë qytetin tonë. Do të thoja që ishtë ndeshje vështirë në aspektin psikologjik më tepër se në ato të fushës. Besoj se e mjullo me suksesële. Kjo është më rëndësishme. Pa tjetër, kjo është më rëndësishme. Orges, 5 titull kampion në Korçë, jeni ndër pikat më të forta absolutisht të këti Skënderbeu. Çdo kampionat normalisht ka bukurinë, ka historinë e vetë, por do të thoja cila ishte e veçanta e këti titullit fundit fituar me Skënderbeun? Sigurisht që për mendimin tim dhe të gjithëve që opinionet publik, që ky titull është më i merituar për vetë faktin sepse këtë kampionat ka pas më shumë rivalitet si pas në pjesën e kreut, kur që në fillimet e kampionatit janë prezentuar 4 pretendente, por unë asë njerë se kam përrashtuar edhe Laçin, që është skuadra që ta punë, edhe pikrisht nga që ka pas shumë rivalitet dhe konkurencë shumë të madhe, besoj se ky titull është më i merituar. Nuk është se ky titull na shijon më shumë, sepse të gjithë titujt shijojnë, por do të thoya që është më i luftuar sidomos në pjesën e kreut. Realisht ju jeni pjesë e këtij Skënderbeu që në hapat e para do të thoya të këtij projekti të madh. A besonit realisht se ky projekt do të vazhdonte kaq gjatë? Sot për sot Skënderbeu është një realitet i padiskutueshëm i futbollit shqiptar. Dhe madje do të thoja si asnjëherë në futbollin shqiptar e fiton titullin 5 herë radhazi. Është hera e parë. Hera e parë. Po, që ndodh. Ka qenë Dinamo e viteve të mëparshme, por 4 herë radhë, por 5 herë është hera e parë dhe për këtë që ka ndodhur në klubin e Skënderbeut ne jemi krenar. Unë do të thoja që në fillim të këtij projekti u kam qenë pjesë dhe jam shumë i kënaqur që kam qenë pjesë e këtij projekti, sepse që në fillimet që kam shkuar te ai klub, kam parë për kushtimin dhe mënyrën se si punohet. Nuk punohet vetëm për ndërtuar një skuadër, se po ndërtojmë skuadër, po marrim 20 lojtarë ose 15 lojtarë. Po u ndërtua një klub, do të thoja, sepse u ndërtua baza, u hodhën baza të sigurta dhe hapa shumë të rëndësishëm, sidomos në ndërtimin e infrastrukturës, gjithkush vjen Korçë shef me sy dhe shef realitetin se çfarë është bërë atje. Dhe duke nisur që në një klub ndërtohen themelet forta, mendoj që edhe suksesi do të vi. Ndoshta kur e mendonin në fillim nuk e mendonin asnjëherë, dhe unë personalisht që 5 vite kampion rriesht është diçka e madhe, por duke kaluar nga viti në vit, më do të thoya që skuadra është pjekur, është ka krijuar një petk tjetër dhe këtu shihim edhe frutet e kësaj pune. Adrian, ky kampionat normalisht, po sepse po e nisim me Skënderbeun, meqense është kampioni kombëtar, ky kampionat për Skënderbeun u duk edhe pak si më i vështirë, duke pasur parasysh edhe rivalet që kishte Skënderbeu, ndryshe nga vitet e kaluara, kur rivalet ishin më të dobët. Këtë kampionat
edhe skuadrat e tjera investuan shumë për skuadrat e tyre, kam parasysh të Kuksin, Tiranën, Kuksi ishte edhe sezonet e kaluara, për paktën Tirana, Partizani, ndoshta pa futur Laçin për titull, por që gjithsesi ka bërë një kampionat të madh. Shiko, në tërsinë kampionatin shqiptar, të paktën vitet e fundit, të cilat ekipi Skënderbeu të Korçës arrin të fitoj trofet rresht, viti 5 radhazi, ajo që do të thoja, domethënë mbi të gjitha është suksesi, domethënë për të ta mbajtur dhe për ta ruajtur këtë trofe, sepse investohet gjatë, është një strategji e klubit, siç e përmendi dhe Shej Gesi, një strategji afatgjatë, domethënë me një mirë menaxhim, me një mirë drejtim të gjithë strukturave dhe hallgave zgjidhje të klubit, të cilët çojnë në suksese të tilla. Nuk dua të heq apo të marë, dhe më thënë, investimeve apo shpenzimeve të ekipeve tjera, si që është Kuksi, cilën për mendimin tim ka bërë një progres të madhë futbolin shqiptarë, duke njësur që nga emri, që nga mënyra se si po zhvillohen ngjarjet. Gjithashtu dhe Partizani, dhe më thënë, do të thosha që ka qenë pjesë e këtyre investimeve të madhë, por kurorëzimi dhe qesi suksesit, mendoj dhe gjykoj që ekipi i Korçës ka në tërsi në gjithë përfshirën e disa aktorëve, staf, president, drejtues, trener, do të thonë sportist, cilët do të thonë në një harmoni të plot, mendoj që bëjnë më të mirën e mundshme për të arritur futbollin në Shqipëri. Pra po të shqytojmë në rang në kampionatin shqiptar, për të përfaqësuar denjësisht dhe për t'i dhënë për çuar emrin e Shqipërisë lart në nivel klubesh edhe në rangun siç është kompeticioni konkret që do të marrim pjesë tash në kupat e Evropës. Që mendoj, domethënë është edhe kjo pjesë për të theksuar rritja e nivelit të klubeve, domethënë aftësia për të marrë sa më shumë për të rritur domethënë tendencën e futbollit, mendoj që është goxha progres shumë i madh. Këtu kam parasysh, më falë që për në presë, kam parasysh mënyrën se si zhvillohen ngjarjet, domethënë në vendin tonë, ku pjesa, domethënë arktimit, pjesa sportit, pjesa e shumë e vakët. Dhe mundohemi domethënë të gjithë që t'japim më të mirën e mundshme për të arritur. Këtu do të fus dhe nivelin e trajnerave që domethënë për menimin tim është i kënaqshëm. Të shofësh sot si drejtohet një seancë servitore, kjo falë dhe kualifikimeve apo licencave, trajnimeve që ato bëjnë, dhe me thënë drejtën reflektimi është shumë i qartë i sportistëve në fushë, të cilët qoftë Hodo, qoftë Gesi mund ta shprehin dhe më mirë. Pra janë gjithë këto komponente që të çojnë në një skuadër, domethënë apo në një shfaqje të bukur të asaj që ne shikojmë nga tribunat. Në rritjen e nivelit të trajnerëve ka edhe meritat e federatës, sepse është një kusht i padiskutueshëm licencimi. Një trajner i kategorisë superiore nëse s'ka licencën pro, nuk lejohet ta drejtoj. Mendoj që edhe federata në këtë drejtim ka punuar shumë. Janë një sër, domethënë komponentësh, një sër hallkash, një sër të ndërtuar bashkë që të çojnë ke suksesi. Pra nuk mund të pretendosh dot, domethënë shikosh një rritje të cilësisë sportit apo të futbollit duke mos i pasur të gjithë këto komponente. Nuk e di sa i qartë jam në nuk e di më kupton. Dakord, është, por do toja që do të pyes edhe Orgesin pak më vonë, por tek Skënderbeu diçka dallon. Jo vetëm për titujt e fituar radhazi, sepse kjo është evidente, por do toja tek ajo se çfarë ka Skënderbeu diçka më shumë krahasim me skuadrat e tjera. Shumë i investuar ka qenë Kuksi, shumë i investuar Partizani, Tirana, mos harrojmë se janë skuadra me shumë traditë normalisht. Shiko, të pasurit buxhet mjaftueshëm, të pasurit, domethënë një ja ku është Gesi vetë, domethënë cili mund ta konfirmoj, të pasurit një mirë menaxhim të këtij buxheti, mënyra e ruajtjes grupit prej vitesh, apo jo Gesi mund të edhe të ndryshë, një domethënë të gjitha këto të çojnë ke suksesi. Pra mund të kesh një grup lojtarë shumë të mirë, mund të mbledhësh brenda një viti, por mënyra e të administruarit, mënyra të shprehurit atyre në fushën e lojës nuk mund të pretendosh dot që ata mund të bëjnë 100% brenda një viti. Pra janë 5 vite rresht, 5 kampionate rresht njëri mas tjetrit. Jo, na që po flasim në tërësi për gjithë ecurin e Skënderbeut, jo vetëm për këtë vit. Mund të thojë që jo vetëm financat e domosdoshmërisht, po patë financat do të bëjnë suksesin. Mund të thojë që një merit e ekipit ku ndodhet domosdoshmë aty klubi është mirë menaxhimi dhe mirë funksionimi i gjithë hallkave. Dhe unë do të thoja që një merit edhe e padiskutueshme e presidentëve tonë, sidomos edhe e tij të fundit, edhe e Zeqës në fillim, ka qenë që ndërtojmë një skuadër me njerëz përgjegjshëm dhe njerëz që e kanë 100% dhe japin 100% atë që kanë, kontributin që kanë.
Edhe unë mendoj që kemi një grup shumë të mirë, edhe është merit edhe atyre që e ka ruajtur këtë grup. Nga vitin vit ke Skënderbeu nuk ka lëvizje të mëdha që ikin 7 dhe vin 8, por baza është dhe përforcohet aty ku e shef në të nevojshëm stafi teknik. Ato presidentët tonë që në fillim të ndërtimit Skënderbeut dihet se kanë ndërtuar nga hiçi. Skuadra në momentin që kemi shkuar ne s'ka pasur lojtar. Edhe ideja dhe filozofia e tyre është që ndërtojmë një grup. Edhe kur kemi shkuar nga Kavaja tek Skënderbeu, kemi qenë 5 lojtar. 5 lojtar të një ekipi që dolëm nën kampion dhe fituam kupën. Edhe duke shkuar të 5 atje, automatikisht u krijua një bosht i skuadrës. Nga vit i vit pasaj, normal që... Diçka, e curia vjen dhe konsolidohet. Po vjen sepse nuk ishte Skënderbeu, nuk ishte Tirana, ose nuk ishte Partizani, nuk ishte edhe traditën. Tradita fillon dhe krijohet dhe fitohet pasaj. Gjatë rrugës dhe besoj se e ka arrit këtë stadin e një ekipi, si që ta dy është parë që është një realiteti pa diskutueshëm i kampionatit tonë. Të pak dhe në dy kampionatet e parë, Skënderbeu ka rivalizuar kampionatet e parë me Flamurtari dhe më pas më zgaboj me Të Utën, më zgaboj, kanë qenë kampionate që edhe opinioni sportiv më kujtohet nuk e pranon të realitetin Skënderbeu tashmë, dhe më thënë shumë polemika ka pasur me Skënderbeu në dikushëm, por normalisht Skënderbeu i mungon të një tradit në nivellet të tila të toja, jo se Skënderbeu s'ka tradit, por në nivellet tila të larta Skënderbeu i mungon të, dhe kjo është ajo me bugra të toja që Skënderbeu ditit ja dal, pra me qënë se nuk i kishtë traditën aleatin e vetë, po me njerës që janë profesionistë dhe toja, arritin të dalë. Sigurisht, edhe ju e ndjeni, besoj këtë vëshësi. Kjo kryot, sepse për qenë realist, të forcen e skuadrës, si që ka qenë vitin e parë, nuk është tani. Skuadrët thashe dhe pak më parë, ka ardhë duke u ngritur. Ka ardhë duke u ngritur, edhe opinioni sportiv, në fillim nuk e pranon dhe një ekip, se ne jemi vetë tu nga Shqipëria me, nuk e pranon do që dalë një ekip në thojza i provincës, i vogël, dhe të bëhet realitet e futbolit shqiptar. Dhe që fillimet e Skënderbeut, gjithë me ndonë që ishte një ekip elektoral. Që kjo skuadrë ndërtohet për prezidentin, por nuk ndodhi kështu. Dhe nga vitin vit, skuadra thash, u rrit, edhe përgjegjshmëria e këtyre lojtarëve që ishin edhe presidentin, fillon që të kërkonin më tepër. Edhe po ta shohësh ecurinë tonë, edhe nëpër kupat e Europës, nëpër Champions, ka ardhur gjithmonë ngritje. Edhe skuadra krijon një pjekuri dhe krijon një autoritet. Edhe kur luajmë fushat e Champions që luajmë jashtë, nuk ka të ndjerë një inferioritetit, sepse përballet vit për vit me skuadra të forta, duke bërë fazën predatore jashtë, duke përballet me skuadra si Shakhtari, pothuajse vit për vit, edhe skuadra ajo ndjerë inferioritetit zhduket. Edhe kur hyn në fushë, hyn si i barabartë me synimin e plotë që jo të bëjmë një paraqitje dinjitoze, po me synimin e plotë që duam ta kalojmë këtë, pavarësisht pas se nuk kemi dalë për mendimin tim edhe për çështje fati. I sakt ka qenë Skënderbeu edhe në Mercato, do të thonë ka marrë lojtar tepër cilësor që kanë gjetur vend te Skënderbeu. Flasim në përgjithësi, nuk po flas për element veçantë, në përgjithësi Skënderbeu ka kryer një Mercato tepër të goditur. Pra mund të marrësh një lojtar cilësor, por që nuk i përshtatet ekipit dhe investimi shkon dëm. Ndryshe ka ndodhur te Skënderbeu normalisht. Tek Skënderbeu kur janë ofruar lojtarë, tjetër element këtu që janë ofruar me dijenit plot për atë çka kanë dhe çka do japin. Pastaj për mirë funksionimin e grupit dhe si janë përshtat ato është e merit edhe e grupit dhe aty lojtarëve që kanë qenë prej se jemi shumë lojtarë që ndoshta unë në Arapi dhe edhe shkojmë mund të jemi me 5 kampionate, por Radhasi me 4, Lilaj me 3, ka shumë lojtarë që janë prej kohësh pjesë e Skënderbeut. Edhe këto lojtarët merit për afrimin e tyre ka të bëjë edhe stafit e tyre, sidomos presidenti jon. Presidenti jon është një njerëz që ka luajt vetë futbol dhe e njeh shumë futbollin. Edhe unë e them me bindje të plotë që ndoshta ai i shef neshet tona edhe në transmetim më shumë se trajneri ose më shumë se ne. Edhe kjo është edhe një plus i joni që në afrimin e lojtarëve na kanë dalë gjithë lojtarët aty ku donim ne. Normalisht kush është ai që vendos përfundimisht për afrimin ose jo të një lojtari përpara se ai të bëhet pjesë e provave do të thoja. Unë do të thoj që tek Skënderbeu janë mendime gjithë përfshirëse. Kemi një president që ku nuk merë vendime unanime që kështu si them unë dhe pik maroj. Aty ka një konsultim, së të mos president, trajner, staf drejtus, jemi dhe dy të rejtarë që për mendimin tim unë të themi që përbëm një
një mini board që vendosim se kush mund na bëj punë ose kush s'mund na bëj punë. Por ai që jep vetëm përfitimtare dhe që thotë që ky do vi, sepse është edhe ana financiare në mes. Patjetër. Është ana financiare në mes, ana financiare e zgjidh presidenti. Dhe ai është kryesori pasaj që vendos që. Por kurse si nuk vendos se kush si them unë dhe kjo dhe na bën që gjithë të ndjehen më të përfshirë dhe më të përgjegjshëm për atë që kush vjen dhe çfarë duhet t'japin. Rivalja më e fortë për Skënderbeun kush ka qenë Orges normalisht? Për këtë vit. Pavarësisht renditjes për këtë vit, sigurisht për këtë vit. Mund të thotë që e thash edhe shpara që ka pas rivalitet shumë këtë kampionat. Do të ndjeni ju rrezikshmërinë më të madhe nga mund t'ju vinte nga cila prej skuadrave, pavarësisht se si erdhin ngjarjet pastaj në momentin, nuk po them që nisi, por në momentin që ka qenë momenti më kulminant i kampionatit, rivali jon kryesor dhe ka qenë Kuksi. Ka qenë Kuksi për vetë faktin dhe renditjen ku ishim. Shkonim Kukës me një avantazh për 3 pikësh. Por e dinim shumë mirë që nëse ne do të humnim Kukës, kryesimin e merrte Kuksi. E merrte Kuksi dhe duke e marrë Kuksi ishte edhe 4 javë, kishte edhe 4 javë. Duke pas 4 javë mundësia që të rikuperosh është shumë e pakët. Duke ditë kalendarin që kishim, kjo për ne ishte disi Kuksin kalendarit. Favorizonte Kuksi, favorizonte Kuksin, e favorizonte në përballje direkte me ne, sepse kishim fituar në Korçë 1-0, na kishin marrë barazim në Korçë dhe na kishin rraf Kukës. Pra ishin në rast barazimi do të kishin një pik. Në rast barazimi ata ishin që merrin kryesimin. Dhe për mendimin tim në atë moment, që ishte moment delikat dhe kyç, fitoria e Kukës vullosi gjithçka dhe aty ishte pika kulminante e kampionatit. Pikërisht edhe një ndër sukseset e këtij Skënderbeu, jo vetëm këtë kampionat, por edhe në kampionatet e kaluara është që ndeshjet e mëdha, ndeshjet decisive ka ditur të zgjidhë. Dhe ka të bëjë me grupin pastaj. Ka të bëjë me grupin, ka të bëjë me eksperiencën, ka të bëjë me lojtarët që ka, ka të bëjë me përgjegjshmërinë e lojtarëve që e dinë që kjo është ndeshje shumë e rëndësishme dhe japin 100% e vet. Prandaj edhe ndeshjet forta Skënderbeu gjithmonë ja ka arritur që dalë. Shikomonat, kur flasim për ekipet të mëdha, në rast konkret ekipin e Korçës, cili arrin të fitoj kampionatin, do të kemi parasysh, përveç faktorëve komponentën që përmendëm më lartë, një ndër arsyet më të qarta dhe të pastra për të arritur të japin lojtarët 100% në fushë, janë tregusit fizik, që do të kemi gjithë parasysh, besoj të dy janë të nuk e di sa më kuptoni, dhe raporti, domethënë trajneri lojtar për sa i përket qartësisë taktike të reflektuarit të fushë, marrjes së tyre dhe zbatimit dhe aftësive individuale teknike për të arritur dhe për të shfaqur çfarë ke dhe çfarë mund të japësh. Të tre këto lojtarë mendoj që këta djem ose ai grup djem që atje, domethënë ne shikojmë që në fushën lojës, mendoj që i japin dhe arrin të interpretojnë në mënyrën më të mirë për skuadrën dhe grupin dhe rezultatet. Fakti tregon që ja ku janë sot. Sepse të marrësh lojtar mund ta blesh shumë kollaj, domethënë janë financat, ekziston buxheti, klubi gjitha, bordi që tha dhe shej dhe në treguesit fizik apo në parametrat që kërkon trajneri, në një moment nuk të përgjigjet ai lojtar. Edhe kjo është një pikë shumë e fortë që normalisht është trajneri ai që i cili arrin të bëjë këtë mirë menaxhim të këtyre sportistëve dhe të gjejë kohën, vendin e dur për të vjelur maksimumin e mundshëm. Sepse presupozohet janë përballje të gjata, i bie një skuadër të keni pas përballje me Kuksin 4 herë. 4 herë. Po gjithë besonit ju realisht sepse përballjet direkte ishin ato që do ta zgjidhin këtë kampionat siç ndodhi realisht. Fituat në Kukës, barazuat në Tiranë dhe këtu pikërisht e bëri diferencën Skënderbeu. Besonin që vidhim se këtu do të ndajë kampionati. Personalisht mendoj që kuptohet duke bërë detyrën në skuadrën e vogël. Gjithë ndeshjet vlen 3 pikë. Sigurisht. Por në atë moment që ishim, duke pas parasysh që luajmë me rival direkt, dhe duke pas parasysh edhe renditjen, sepse nuk është njësoj siç shkonim Kukës dhe siç vinim Tiranë. Në Kukës shkonim të vetëdijshëm që jemi 3 pikë para dhe në rast humbje, automatikisht Kuksi deli pari. Kurse kur vinim Tiranë, vinim me një distancë prej 5 pikësh. Edhe ndryshonte, edhe u futëm fushme me marr atë çka doli, pra një barazim, barazimi që ta nxjerrte automatikisht Tiranën jashtë lojë dhe ne të vazhdonim të marrim distancën. Kjo është për përmendimin tim, kurse me përballje direkte, unë do të thoya që kemi triumfu. Kemi triumfu me gjithë skuadrat, përveç me Tiranën dhe me Tiranën jemi ndarë me rezultatet barabarta, vetëm edhe që ato janë me golavarazh një gol më shumë. Gjitha përballjet direkte pastaj me tjerët jemi superior dhe kjo e tregon dhe në ditit,
sepse duke qenë superior me gjithë kundërshtarët tuaj direkt në kampionat, pa të studim që do jesh do dalësh të i parë në fund. Adrian, normalisht kampionati ka qenë i vështirë këtë vit, me të mirat dhe të këqijat e veta, kam parasysh oscilacionet e mes kampionatit, për gjithçka ka ndodhur, por gjithsesi në përgjithësi, le ta themi, si ka qenë ky kampionat? Ajo që e thamë, flitet shumë se ka qenë më i miri. Në këndshimin tënd ka qenë më i miri. Shiko po na çdo. Nëse mbaron një kampionat, çfarë themi, ka qenë më i miri ky? Po janë këto që përmendëm dhe më lart, domethënë rritja e kërkesës, domethënë rritja e prurjes, rritja e drejtimit, rritja e nivelit të stafeve drejtuese të skuadrave, domethënë kërkesa llogarisë më shumë, dëshira për të ikur sa më lart, domethënë për të qenë sa më pranë Evropës, sepse futbolli është një, siç themi, është një industri e madhe që zhvillon dhe prodhon në vete, sigurisht që kërkon dhe rritje cilësore. Qoftë sportistëve, qoftë kemi parasysh që nga ekipet e moshave, domethënë rritja dhe formimi i futbollistit nga vitet e fundit është goxha i avancuar, është një progres shumë i madh. Flas qoftë nga ana pedagogjike, qoftë nga ana shkencore, domethënë se si rritet formohet, është një diferencë shumë e madhe. Dhe normalisht shikojmë një shfaqje shumë të bukur. Unë mendoj që ky kampionat, domethënë pati bukurinë sepse ishin një grup skuadrash që në momentet e caktuara kërkonin bashkë të shkonin drejt titullit, siç është Partizani, Korça, Kuksi. Jam domethënë prop dhe një ekipi domethënë siç është Laçi, i cili me thënë drejtën u bëvitë që po bën absolutisht po, kanë një harmoni shumë të madhe me grupin atje, janë ndjem që përpiqen gjithmonë luftojnë dhe sidomos në ndeshjet brenda në Laç mundohen të bëjnë më të mirën e mundshme dhe të kënaqin atë popull atje që mundohet t'i ndjeki, sepse kanë përshtypjen mund të jetë gëzim më i madh për ato njerëz ai event i ditës i fundjavës. Shiko, cilësia ju thoni ka një rritje cilësore futbolli shqiptar, por unë shikoj diçka tjetër që produkti paktën në ekipin kombëtar përjashtor Gjes Shein, që është pjesë e kampionatit shqiptar në ekipin ton kombëtar. Shikoj monat. Po shoqëtar që lëvizin dhe japin atë që duhet japin. Jo, më dëgjoj një sekond. Si shpjegon ti? Më dëgjoj një sekond. Jo, ndoshta për forcimin e kampionatit ka të bëjë edhe që kampionati shqiptar u kthyen drejtar te ekipi kombëtar. Sa mos harrojmë që këtë curën kjo edhe bulkun nga ekipi kombëtar. Është një fakt shumë të vështirë. Vilën që ke Partizani. Pjesë e ekipit kombëtar u kthy. Edhe kjo tregon që ekipe të tjera po forcohen, sepse nuk është kollaj që të marrësh vetë ekipin kombëtar që luan jashtë. Është luks. Ti kesh në skuadër dhe të përballesh. Kjo ka të bëjë edhe me vërtetë se duke u kthyer ato pa të pozitive absolutisht. Do të cilë diçka pozitive. Do të cilë dhe do të forcohet skuadra, çdo skuadër që ka gjirin e vetë lojtarë do të forcohet. Do të ndihet më e fortë në garën që bën. Për sa i përket ekipit kombëtar, furnizimit me lojtarë të ri, shikoj mëna, kjo është një pyetje që do një temë, jo pa hyrë në e pa shtrirë shumë bisedën. Po do ndëgjosh më mendje, shikoj. Jorgesi është dhe Koshet për këtë që kemi të bëjmë me një ndrim të gjeneratës. Je dakord? Pra ikën një brez lojtar, dhe një brez tjetër. Pjesa e përshtatjes apo pjesa e përzgjelljes apo seleksionimit apo drejtimit të ekipit kombëtar është një gam shumë e madhe dhe gjëra që kërkon normalisht nuk mund ta bësh dot brenda një viti apo dy vjetësh. Fakti që Federata Shqiptare e Futbollit mirë funksionon dhe me përzgjedhjen e apo afrimin e talentave kudo në Europë, sepse në këtë kohë që flasim bashk kemi qindra apo shqiptar pafund të cilët aktivizohen nëpër klubet të tuaja, qoftë kategorive inferiore apo të superiore. Po janë, dhe, ata normalisht janë rezident në vendet jo të lutem, përsa i përket e qartë, përsa i përket përse janë shqiptarë me e qartë, thelbi është ato, në origjinën ka shqiptarë, ata kanë lindur ato janë me kompësi shqiptarë shqiptar. edhe zbulimi këtyre talente ka të bëjë me meritën e federatës. Është një federata ka hapur zyra, edhe në për vendet nuk e mohojmë, dihet që ka popullsi shumë më shqiptare. Pra, presupozojmë një shtëpi të madhe monat, e cila ka dhe derën hap dhe dritare në hap dhe kemi mundësi të që dhe jam i sigurt se duke qenë aty brenda që skuadra kombëtare ka ngritje. Ka ngritje shumë të madhe. E tregojnë rezultatet. Ka ngritje shumë të madhe edhe për mendimin tim prurjet janë shumë të mëdha. Ne kur shkojmë në grumbullim ka një grup lojtarësh për 28 vjet. Dhe kjo do të thotë që ka një prurje lojtarësh nga të gjitha anët, dhe çdo pozicion i kombëtarës, i lojtarëve që janë aty, është mos i dubluar. Edhe kjo merit ka trajneri që i zbulon,
por kadrat federata, sepse është projekti i tyre, seriozitetit se si punojnë. Çka këtë luks nuk e pas përpara. Që e çon deri këtu. Janë krijuar praktikisht janë krijuar dy skuadra. Ndoshta prurjet nuk mund të jenë nga kampionati shqiptar, por janë edhe nga kampionatet tuaja. Por produkti i kampionatit shqiptar është edhe Çikalleqi, që para një viti iku. Është edhe Bala, produkti i kampionatit shqiptar ishte Bekim Bala i kampionatit shqiptar. Produkti i kampionatit shqiptar, pavarësisht se kanë një ose dy vite që janë shkuar në kampionatin shqiptar. Dhe mos harrojmë që synimi i çdo lojtari të superiores në Shqipëri është luaja jashtë. Dhe nuk mund themi dot që skuadrat në Shqipëri nuk po funksionojnë ekipin kombëtar. Sepse një moment që një lojtar evidentohet apo bën diferencën me grupin, menaxherët sot janë të panishëm kudo, trampolina është jashtë. Synimi është jashtë. Dhe asnjëherë kam pushtypin nuk do themi që po marrim lojtar nga superiorja. Sepse momenti që ti e merr ai kalon direkte për një karrierë më të mirë, më të pasur, më të zhvilluar. Në këtë situatë që di që rrugët janë shumë më të hapur, jo se në kohën kemi qenë në tri, ka qenë shumë më ndryshe. Shumë më ndryshe ka qenë situata. Se tani janë mundësitë më të mëdha dhe kanë më kollaj që të kalojnë nga kampionati shqiptar në kampionatet e huaja. Po ajo që përmendi edhe sheh më lart është një, do të thosha, një portë e madhe apo disa dritare të hapura të Federatës Shqiptare të Futbollit, të cilat merren me menaxhimin dhe thithjen e këtyre elementëve për t'i vënë në funksion të ekipit kombëtar. Është shumë domethënëse kjo. Jo vetëm tek kombëtar, ja. Ke gjithë. Ke prurje edhe nga moshët. Ekipi zinxhir. Edhe nga moshët, në rastisë për shembull që jemi ngrumullim me Korça ka resortin tropikal. Po. Edhe një pjesë të mirë të kohës qëndrojmë Durrës. Edhe na çdo mundësi është shumë herë që të shohim grumbullimet e ndryshme të grup moshave. Ekipe kombëtare të grup moshave. Po. Edhe ka shumë lojtarë që luajnë gjithë jashtë. Edhe luajnë me klubet më dha si Atletico Madridit, Sampdoria, janë lojtarë që është meritë e tyre drejtuesve që merren me përzierjen e tyre dhe mundsojnë ardhmën e tyre lojtarëve. Kështu që pa diskutim dhe mos harrojmë se mirë menaxhim dhe mirë funksionim të federatës. Orkes ke luajtur me disa klube të thoja të Superligës Shqiptare, me klubet më të mira, pra aty ku ka qenë serioziteti, aty ku ka qenë investimi, pa diskutim aty ka qenë dhe Orkes Shehi. Paktën ky është opinioni im, si portieri më i mirë absolutisht i kampionatit shqiptar. Paktën dominon plotësisht vitet e fundit. Çfarë dallon trajnerin Njosa? Nuk e di, ke punuar më përpara me trajnerin Njosa, duke preshtu punën tek Skënderbeu? Unë trajnerin Njosa kam pas vetëm një moment që kur jam shkuar nga Partizani në vitin 2008-2009 me trajner Duron. Para se të vinte Duro, atë vit që unë kampionatin me Dinamon, po, më hedhën një ofertë nga Elbasani. Në atë kohë Elbasani do të më ndërtuar një skuadër dhe pas insistimit të presidentit Lazer, kam shkuar atje, po pa firmos kam shkuar, kam bërë stërvitje 2 javë dhe trajneri ishte Miri Liosa. Atje kam parë cilësit dhe edhe vetit shumë të mire që ka një trajner, si të mos një mirë menaxhimin e grupit dhe trajtimet e lojtarëve me në mënyrë perfekte. Kjo ishte njohja ime e parë me Josën. Pastaj, ku kam shkuar te Korça, Josa në atë moment që Skënderbeu ka shpëtuar, ishte aktualisht trajneri i Skënderbeut. Dhe telefonatën e parë që të shkuar te Skënderbeu ka marrë nga Josa. Edhe më tha që kam qef tjesh pjesë e projektit ton, mund të diskutojmë dhe kam diskutuar me Josën dhe me Takaj, sepse ishte pjesë, ishte si zëvës presidenti i klubit, zëvës president, pas Gjim Zeqës, normalisht. Bisedimet e para për pjesën e lojtarëve që ishim këtej nga Shqipëria mesme, u merr te Takaj, pasaj nuk diskutohet që vetën e vente Zeqën. Dhe pas asaj bisede, Josa u shput nga Skënderbeu. Kjo ka qenë vitin e parë. Vitin e parë, një kohë shkurt. Vitin e parë pa ndërtu skuadra. Po. Dhe nesër më lexoj në shtypë ka marrë vesh që Josa ishte shkarkuar nga drejtimi i Skënderbeut dhe drejtimi kishte marrë shpëtim Duro. Muça. Muça. Po, ka qenë shkëlqim Muça. Shkëlqim Muça. Dhe në atë moment ja thashë si batutë e marr telefon tash, po ti do të marrësh me Skënderbeut dhe ikë vet Josës. Dhe aty ka qenë që Josa nuk vazhdoi me drejtimin e Skënderbeut, erdhi Muça, ne u bëm pjesë e Skënderbeut, kaluam dy sezone aty. Sezonin e tretë, kur drejtimin e mori Takaj, Josa u rikthye dhe kishim një njohje, një respekt të ndërsjellët mes dy parës, nga ana ime dhe Josës, dhe besoj që një merite e padiskutueshme dhe e madhe e mirë funksionimit të grupit
që thashtë pak më parë që është një veti shumë e madhe e ti, është merita e Mirelit. Si janë marrëdhëniet normalisht brenda grupit atje tek Skënderbeu? Kam parasysh lojtarët që kanë ardhur tek Skënderbeu me lojtarët Vendas. Pavarësisht ata mund të jenë të pak në numër në krahasim me të ardhur. Vendas me atë fjalë në fund dhe mos e kanë 5 vjet atje. I bie Vendas me lojtarin që lojtarët e vjetër. Si është komportimi lojtarëve që vijnë me lojtarët e vjetër. Ne jemi pjesë tash, jemi 5-6 lojtarë. Ndoshta ne 3-4 jemi me 5 vjet. Që jemi qenë fillimet e këtij Skënderbeu. Dhe gjithë lojtarët e tjerë kanë ardhur duke u përshtatur sipas idesë e filozofisë tonë. Ne jemi një grup lojtarësh që piksimimi jonë kryesor nuk është interesi vetjak. Nga gjithë ky brez lojtarësh që jemi aty së më ditë, nuk shohim interesin vetjak, por përgjithësinë dhe interesin e gjithë ekipit dhe grupit, mirë funksionimit të grupit, sepse e dim shumë mirë se u bëm një jetë që marrim me sportin. Që po nuk funksionoi grupi, sa do lojtarë të mirë të morash, po nuk patë ekip. Edhe rezultatet do të mungojnë sigurisht. Ndoshta edhe kjo e të qenurit ekipi jon kaq kompetitiv dhe kaq i fortë, ka të bëjë edhe me mënyrën se si jemi sjellën edhe me lojtarët e vi. Ato kush ka ardhur është përshtatur me filozofinë tonë dhe i është fiksuar ajo që e rëndësishme nuk është personi, por gjithë grupi dhe gjithë ekipi. Kjo është ideja e çdo lojtare që vjen aty që e kupton se si funksionon ai grup. Është Renato Arapi Orgez, një tjetër. Edhe Renato është prej 5 vjetësh, lojtari i Skënderbeut dhe është tek ajo pjesa e lojtarëve që kanë 5 vjet aty tek ai klub dhe me 5 trofe. Tashim sa kuptoj më Renat Orgezi po dhe Renato që kanë zhvendosur me banim me në Korç, po jo, dhe edhe mos më thuj që jeni regjistruar aty tash si banuar këtu. Ja, ja. Nuk jemi regjistruar aty si banor, ne dihet që vështirësia është shumë e madhe që të shkëputesh nga familja, të shkosh në Korç, ku distanca është shumë e madhe. Por ne kemi fillim. Jo, më jemi edhe në praktikë dhjetësh, po ne tash. Qëm fillim të ne jemi të depolitizuar, s'kemi se me politik. Qëm fillim edhe SKDB ka qenë opsioni që për ne që jemi jabanxhi shumë njerëz është profesori tropikal. Skuadra funksionon një javë në Korç, një javë tropikal. Ku kemi ndeshin Korç, shkojmë atje. Ku keni ndeshje jashtë, normalisht. Akomodohemi tropikal. Që o do të dil kushtet janë që me fushën, me hotelin, u grumullove me ekipin kombëtar aty, nuk ka asgjë më ngushtë siç jemi kombëtarën edhe me Skënderbeun. Dhe kjo është ajo që na mundson dhe na bën pak më të lehtë largimin nga qyteti ku jetojmë. Sepse dihet që asnjëherë s'ka vënë dyshim edhe komplet ke Partizani 4 vjet që gjithmonë kam jetuar në Durrës. A ne thash dhe pak më parë që normalisht Skënderbeu është duke si një realitet tjetër, të paktën i kampionatit shqiptar. Pra, siç është Kombëtarja, që është një realitet tjetër nga kampionati shqiptar, ashtu është dhe Skënderbeu bën dallim nga skuadrat e tjera, duke pasur parasysh gjithë këto komponentë që sapo tha Gesi. Bledar, edhe ju luajtë të dje një ndeshje shumë të rëndësishme, jetike do ta thoja, përball Apolonisë. Teuta arriti e solli situatën deri aty sa të diskutojnë një ndeshje finale në Thojza me Apolonin. Ashtu siç erdhën ngjarjet, paktën për post pritshmërive, ku të paktën tifozëria dursake priste një fitore, ndoshta jo aq të vuajtur siç e realizuat, por që gjithsesi e priste jo me zemër të ngrirë, siç ndodhi realisht. Okay. Në këndvështrimin tënd, pse e solli Teuta situatën deri këtu? Çfarë i mungoi Teutës dhe çfarë nuk shkoi te kjo Teutë? Do të thosha, e nisëm vitin me objektiva të qarta për të fitu element të rinë skuadrë, si që janë disa djemë të ri që aktivizohen aktualisht. Po? Besoj se ju ka dhënë mundësia gjdo lojtari aty dhe gjdo të riu, që ta tregoj vetë në vetë të kampionat. Ju ka dhënë, do të thoshe edhe më shumë se gjduhet. Disa e kanë justifiku, disa nuk e di tani, por mendoj që kemi bëj punë të mirë në këta aspekt, për fitime disa lojtarëve. Për sa i përket ndeshjes që u luaj dje, besoj se nuk është e zhvilluar ndonjë ndeshje shumë të mirë në aspektin e lojës, por taktikisht edhe mënyrën se si e kërkuan fitoren, besoj se arritëm.
duke mos bëj loj të bukur siç kemi bërë herët e tjera dhe duke psu gol, duke shënu, duke edhe kemi humbur ndeshjen. Por zëllëmi strategji tjetër që të jemi të kujdesshëm mrapa gjithkohës. Edhe momenti i parë që do na vinte para portës, të shënonin, siç humbëm 2-3 mundësi para shënimit të golit. Por raset më të pasë e kisha Polonia normalisht. Fillimin e lojës. Nëse do të bëjmë një analizë të shkurtër, ëh, se fillimin e lojës ka pas dy raste. Historia është që vetëm dy herë kanë ndort, pastaj s'besoj të ketë pas ndonjë rast tjetër. Domthonë ishte portieri që ju shpëtoi se ndryshe ndoshta po dhe ne kishim dytoja do të fisim ndryshe tani. Edhe ne pjesën e dytë kishim 2-3 raste të pastra. Pastaj fati që jemi ne që në fund shënuam atë gol. Do të theksoj edhe për diçka tjetër për tifozat që mbon përshtypje këtë ndeshje. Si rallëherë, si vjet në Durrës ishte mush stadiumi plot. Kjo gjë personalisht më pëlqeu shumë edhe si them ngrofi shpirtërisht për këtë qytet që ka njerëz që e duan shumë këtë klub edhe futbollin Durrësak. E duan normalisht Durrësakët shquhen për Sportdashës, por normalisht edhe ju se keni justifikuar shumë besimin e tyre. Pavarësisht objektivet të fillim sezon. Çdo klub ka strategjinë e vet si që ka zhgënjur do ta thoja këtë sezon dhe normalisht kjo largon dhe Sportdashësit. Ta thash pra dhe më parë. Strategjia jon ka qenë për të fituar disa lojtarë, ndryshe nga Skënderbeu që ka pas objektiva të tjera siç ka për kampione, për ecurinë e Champions e kështu. Ne kemi objektiva të tjera. Besoj se tani ja kemi arrit. Jo, dakord, objektivat, po pse mos i harron, pse mos i. Unë mendoj që tifozët duhet të shkojnë në stadion. Duhet të shkojnë, do ta përkrahë skuadrën. Pavarësisht objektivave që ka tifozët, që është tifozët duhet të jetë atje çdo fundjavë dhe ta mbështetë skuadrën. Po normalisht futbolli duhet të durojë edhe një kënaqësi për mënyrën se si qoftë nga loja, qoftë nga rezultati. Teuta ka qenë një dilemë të madhe këtë vit, domethënë. E tregoi dhe që solli situatën deri tek finale, por ja, edhe në lojë. Unë mendoj që edhe kam shpreh edhe para një javë kur pyetën me studio televizive që kush doja dalë, as se vjen dyshim që Teuta doja dilte, sepse Teuta ka një mbi të gjitha ka një traditë. Nuk mund ta krahasosh kurrë Teutën me Apolonin. Teuta është një skuadër që ka mbi 20 vjet ose po thuaj 20 vjet që jep tonë dhe është një përcaktuese në kampionatin shqiptar. Ka fituar trofe, është mbajtës e trofeve, nuk mund ta krahasosh kurrë me Apolonin. Unë personalisht kam parë vetëm minutat e fundit, sepse kam qenë duke u kthyer nga Korça, kam parë vetëm minutat e fundit dhe pashë një dominim total të Utës, se kom parë nga fillimi. Kanë qenë ato minuta, minutat e fundit, edhe kur po bëhet dominim total. Apolonia rritë vetëm në zonën e vet dhe të Uta që vetëm sulmonte. Dhe u kurizua dhe me golin që sa jam zupë edhe golin të Utës dhe sa jam zupë për golin që dolim kampion vetë. Exact. Ate doja të thoja edhe që parë që edhe unë kam fitu i trofe me të Utën, plus edhe ndeshje tjera kemi pas emocione tjera, po ajo e djeshme ka qenë diçka që nuk e kisha ndjerë në jerë. Jo vetëm unë, familja, gjithë, opinioni që ata kosha tifoza, njerëz, atë gëzim që kishim pas, nuk e di, nuk e kisha arritur asnjëherë. Më shumë se kur dolëm kampion vetë, ke goli jonë, më shumë u gëzova kur bëni golin të Uta. Ishte diçka që meriton, ato minuta që pash, ato minuta që pash meriton ta fiton, edhe pse isha e bindur që do ta fitonte me çdo kusht. Që kampionat. Dhe paktën te Uta e doli, po ndeshjen e kam ndjekur nga jo, desha ti shtoja dhe doën u pa qartë, u lexua qartë në sytë të gjithë pranishmëve që ishin atë ditë, domethënë në stadium, të cilët e përjetuan me një emocion shumë të madh, e ndoqën ndeshjen nga tribuna dhe pash një lloj entuziazmi, një lloj dëshire, një lloj nuk e di, domethënë një gëzim që kisha vite që të paktën nuk e shikoja në shkallët e stadiumit apo dhe në atë ambient Sportdashës të qytetit tonë. Po do normalisht në pushim të ndeshjes, ashtu si të shkuan gjërat pjesën e parë, çfarë udhëzimesh morët në pjesën e dytë për ta arritur dhe ta kapur rezultatin? Udhëzimet qenë që nuk do jemi dhe aq të kujdesim në aspektin defensiv, po do jemi më aktiv në aspektin ofensiv që duhet ta fitonim ndeshjen pa tjetër. Edhe ishim vetëm 45 minuta kohë kishim. E fillum disi mirë pjesën e dytë, patëm disa ushilacione, kurse do të thosha për 20 minutat e fundit, 25 minutat e fundit, besoj se e kontrollum komplet lojën, komplet ndeshjen. Shënum dhe gol në fund fare që dhe kjo ishtë po thuj se i gjitha.
Po, do të vazhdojmë bisedën, por ne kemi kronikën e përgatitur nga kjo ndeshje, pra Teuta Apolonia dhe prononcimet e dy trajnerëve, Ilir Biturku dhe Artan Mërgjyshi. Ndjekim kronikën e përgatitur dhe do të rikthehemi përsëri në studio. Me një fitore të arritur në sekondat shtesë të lojës kundër Apolonis, Teuta ka mundur të mbijetojë në Super League. Teksa gjithçka po mbylli në barazim, goli i Peposhit në limit të lojës i ka dhënë 3 pikë sigurie Teutës përballë Apolonis, e cila largohet e dëshpëruar nga Durrësi dhe sezonin e ardhshëm do të luajë në kategorinë e parë. Ndryshe nga ndeshjet e tjera të luajtura në Niko Dovana, interesimi për këtë sfidë delikate për të dyja skuadrat ishte i madh, ku veç tifozërisë drusake të shumt ishin dhe ata që kishin udhëtuar nga fieri në mbështetje të skuadrës së tyre të zemrës. Në përgjithësi loja u zhvillua korrekte me nuanca të ulta tensioni, normale për një ndeshje me kaq përgjegjësi si kjo ku luheshin fatet e një sezoni të tërë. Pjesa e parë e lojës u mbyll në barazim pa gola, me Apolonin disi më të qartë duke krijuar dhe disa raste të pastra goli me Uzunin dhe Ribajn. Loja me ritëm në pjesën e dytë me sulme dhe kundërsulme në dy gjysmë fushat respektive. Me kalimin e minutave, presioni tek vendasit fillon dhe rritet. Gradualisht, loja zhvendoset në gjysmë fushën fjerake, me dursakët në kërkim të golit të avantazhit, ndërsa fjerakët fillojnë të mendojnë më tepër për mbrojtjen, ku dhe me një pikë do të largoheshin të kënaqur nga Niko Dovana. Dhe pikërisht atëherë, kur nuk mendohej, Teuta godet me Peposhin, i cili fare pran portës nuk gabon, duke çuar dursakët në delir. Kohë nuk ka më, Teuta merr 3 pikë të arta dhe në Niko Dovana shpërthen festa. Ndërsa Apolonia mbetet e shokuar dhe tashmë i duhet të mendojë për sezonin e ardhshëm një kategori më poshtë. Menjëherë pas ndeshjes, drejtori teknik Ilir Biturku, tepër entuziast, u shpresën ndonse arritëm sot një fitore të vështirë, Teuta e meritonte qëndrimin në Super League, sepse gjatë gjithë këtij sezoni ne kemi qenë më lart se Apolonia, çka e treguam edhe në ndeshjen e sotme. Është vërtet është fituar limitet e fundit, por kam bindjen që gjatë hargut kohor të 90 minutave kemi pas dhe raste të tjera. Dhe pikrisht ka qenë Peposhi para 5 minutash të çënonte ka pas një rast vetëm për vetëm. Megjithatë s'ka rëndësi. E rëndësishme është që sot gjithë bashku mas shumë vujtjeve, mas shumë sakrificash, ja kemi dalë, jemi pjesë e superiorës sepse e meritojmë. Gjatë gjithë kohës kemi qenë të avantazhuar kundrejt kundërshtarit tonë që ishte Apolonia, kemi pasur edhe 10 deri në 12 pikë diferencë, mirë po ndeshjet e fundit sigurisht që nuk kemi qenë, do të thoja edhe me fatë, sepse përsa i përket ndeshjeve kemi zhvilluar ndeshje shumë të mira. Me gjithate, ajo që na ka munguar në këto ndeshje, ndoshta kemi pasur edhe munges fati, na erdi në momentet e fundit aty ku nuk e prisim e thënë drejtën. Shiko, mendoj që në sport, në futbol, ku do edhe njetë, pa fati nuk ke ku shkon. Kam bindjen që fati ndihmon gjithmonë më të fortin, ne kemi qenë më të fortë se Apollonia gjatë gjithë kampionatit, kështu që fati ishte me ne, por ne ja kemi bërë zmetin deri në fund. Ndërkohë trajneri i Apollonis Artan Mërgjyshi shpreu keqardhjen që skuadra e tij nuk mundi të mbijetojë në Super League, teksa u shpreh me mjaft rezerva për vendimin e gjyqtarit në momentin e golit. Futbolli ky është ka dhe kapriço, ndonjëherë do dhe fati sot nuk ishte me ne, kemi siç thash kemi luajtur pjesën më të madhe të lojës, kemi bërë një lojë të mirë. Po ashtu dhe për pjesën më të madhe të sezonit, pjesës së dytë të sezonit kemi qenë një skuadër dinjitoze, kemi luajtur përballë gjithë kundërshtarë me dinjitet, po ashtu edhe sot. Por më vjen keq për publikun, për ato mbështetësit tan, për skuadrën që ka bërë, është munduar të bëjë më të mirën. Natyrisht më vjen keq edhe për vete, sepse besoj se e meritonim sot një pikë dhe nuk patëm fat. Rekomend për gjykimin? Po, tashi nuk ja vlen, jemi lodhë me gjykimin, nuk dua të bëj qaramanin, por dua të them që shumë faule të ashpra të kundërshtarit nuk janë ndëshkuar me karton dhe është e pafalshme që lojtari që zëvendësohet në minutën e fundit nuk pritet sa të vendoset në zonë, luhet kornja dhe është e njëjta situatë si golin në korç. Pra kur psuam golin në korç gjithë e komentuan që gjyqtari duhet ta presi sa të vijë lojtari që ndrohet dhe po e njëjta situatë përsëri dhe kjo më vjen keq që e përsërit gjyqtari më i mirë që neve kemi. Dhe nuk e kuptoj që si duhet katër gjyqtarë ta shpëtojnë, sepse po në atë pozicion ku duhet shkon të lojtari jon, aty u godit topi drejt portës.
Tashmë një javë përpara përfundimit të kampionatit, janë mbyllur dy prej dilemave më të rëndësishme të këtij kampionati. Çështja e titullit, që edhe këtë sezon e fiton Skënderbeu, dhe çështja e skuadrave që ranë një kategori më poshtë. Ato janë Elbasani dhe Apollonia, teksa janë ngjitur Tërbuni dhe Bylis. Ishte kjo pra kronika e përgatitur, ku kemi ndjekur, siç e thash, edhe prononcimet e trajnerit Ilir Biturgu të Teutës, i cili ka drejtuar nga pankina këtë ndeshje për shkak të dënimit të Gentian Beges dhe trajnerit Apollonis Artan Mërgjyshi, i cili u shpre se e ka përjetuar me mjaft keqardhje këtë zbritje të Apollonis, do të thoja, në kategorinë e parë, pasi një punë të mirë ka bërë ky trajner, sidomos në fazën e dytë me këtë skuadër, teksa ka rikuperuar shumë pikë ndaj Teutës. Hodo, ashtu siç erdhën ngjarjet normalisht, të ishim në fund takimit, mos gaboj ka qenë minuta e 93-94 ku erdhi goli i Teutës. E humbët për një moment besimin se ndeshja tashmë mori fund, ku edhe sportdarësit ishin ngritur në këmbë, siç ndodhur në dom që 2-3 minutat e fundit edhe sportdarësit presin vetëm veshëllimin e Bilbilit. Ju brenda fushës, ju ishit protagonist në fushë. Jo, ju larguat diçka më parë, po gjithsesi ishit pjesë e skuadrës. Ato ishin minuta që ne po dominonim ndeshjen, totalisht do të thosha. Patëm 2-3 mundësi që i humbëm. Dhe po e prisim atë gol në momentin moment. Mirë ishte që të ishte bërë çik më herët që edhe ne të liroshim, po... Që të coshit, po... Ajo erdhi momentin e fundit. Si ishte atmosfera të paktën në pankinë? Ju ishit pjesë e pankinës në atë moment? Normalisht ishim tensionum gjithë, por po e prisim diçka tillë. Brënda nesh diçka po thoshte që tani do shpërthejshim. Shënum gol aty, pasaj atmosfera mori diçka tjetër dhe besoj se u zilë me sukses gjithë. Adrian, kjo ndeshje tashmë e rikonfirmoi Teutën. Teuta normalisht për eksperiencën, për traditën që ka, nuk i takon të ishte në ato pozita, por gjithsesi nuk do të rikthehemi në kohë për mënyrën se si mbriti Teutën deri aty. Jo pse jemi ne nga Durrësi, por jo as pak. Ka shkuar historinë e futbollit shqiptar dhe është ka skuadra që me traditë në vite. Dhe qyteti dytë mas krye qytetit normalisht i takonte që të ishte pjesë e superiores për të dhënë bukuri kampionatit. Mendoj. Ashtu si shkoi loja, normalisht Teuta nëse do të barazonte, e shikoni të rrezikuar Teutën? Duke pasur parasysh ndeshjen e fundit, kuptohet. Shiko, ajo që na gëzon të gjithëve është fakti që fitoi. Tash nuk mund ta kthejmë dot mbrapsh. Por barazimi mendoj që mund të komplikonte diçka për sa i përket pozicionit në klasifikim. Por për sa i përket fitores, domethënë ishte diçka e merituar dhe bravo i qoftë djemve ekipit që arritën të besonin edhe në minutat e fundit. Domethënë po të shikosh mirë strategjinë e skuadrës, ishte ndërtuar aty, e cila që shfrytëzoi dhe momentet e fundit lojës, cilat aty përfitoi. Po, lidhje me gjykimin, tha me rezerva Artan Mërgjyshi që diku ka gabuar gjyqtari në momentin e golit. Në këtë vështrimin tënd, si do të duk gjykimi në përgjithësi i kësaj ndeshje? Shiko, këtu kene, domethënë në vendin ton, kudo, jo vetëm në fushën e sportit, po kudo, domethënë mundohemi që përgjithësit apo fajin t'ja delegojmë një palet të tretë. Normalisht, në rrasë konkret, trajneri pretendoj për arbitrimin. Jo, vetëm për atë moment, po, shiko, nuk është se... Në momentet të tila, do më thënë, kushdo në gjendje emocionale, si për mund të shprehet, do më thënë, mund të shfaqi ato mendimet e ti, apo pak në isit, apo... Po që, përderisa loja mundu korekte, do më thënë, nga gjithë drejtimet, nuk mendoj unë që duhet varim ganxat ke arbitrimi. Me, trajneri Apollonis, do që të bënde ndrimi ato minuta, që të marroshin ato 3 minuta shtes, edhe të mjull të loja, kjo ishë ideja. Fakti që... Kurse kur loja është në vazhdime, dhe është korne, loja po vazhdojnë, nuk mund të analoj lojën në arbitrin. Nuk mund të analoj të lojën, për të bërti ndrimet. Dhe realisht, aji drejt asaj të qojë, sepse fakti që nuk bërë e si ndrim, gjatë gjithë kohës, do më të mendoj të qëfrizon të minutat e fundit, sekundat e fundit. 3 minutat shtes, do dhe të tre ndrime. E qartë, topin fush, nuk mund të analoj të loja. Mos ka bëj bërit parin. E bërit parin për asë që të mëtu, pas taj priste që... Priste të dilë të topi ashtë. Përfiton dhe pikërish nga kjo moment. Po sigurisht. Janë ndrimi taktiki që... Edhe këto janë pjesë e lojës, se ne mos e marim... Pjesë e zgjidhjes ti, po përsa i përket, dhe pëtën problemit drejtimit apo arbitrimit në ndeshjes... Pra, ka qënë normal.
Shikon, në syrin ton nuk mund të jemi ne, domethënë të gjykojmë tash domethënë vendimet e arbitrit, sepse ato janë fraksion sekondi që ai zgjidh dhe jep vet. Jo, por, dakor, si nuk ndikoi, nuk ndikoi rezultati në bilbilin e arbitrit. Pra ishin pak larg njëra tjetrës, nuk e di sa më kupton. Po të kuptoj drejt. Është pra ka qenë një gjykim korrekt pra. Me sa kuptova apo jo? Se nuk po e thuk tamam domethënë Shiko, ka qenë një gjykim korrekt, apo jo? Shiko, nëse ne do të kishim një faul në zonë, nëse ne do të kishim një penalti të paqënd, nëse ne do të kishim një prekje topi të vullnetshme me dorë dhe nuk u jepte penalti, apo do të kishim diçka tjetër, mund të dilnim dhe të gjykonim për arbitrin. Nuk mund të gjykojmë për arbitrin kur nuk pati asnjë episod të ndeshja normalisht ka qenë shumë korrekte nga dy skuadrat, tepër korrekte. Po. Kështu që nuk pashte një dominim të arbitrit në lojë. Por që pjesë pastaj faulla apo episode ndryshme apo edhe kartonin apo në mes fushë, domethënë një brylë apo janë gjëra që shikojmë në fushë me sa faja arbitrit kur çfarë rekordin e fundit lojtarët e Apollonisë vetëm rrishin shtrit, njëri kupton? E pra duhen parë të gjitha si se arbitri e kuptoi që këta po përdorin strategji për të vënur lojën që të mbaronte loja. Aq më tepër që presioni ndaj TUT-s vinte dhe rritej, sepse kërkonte me do mos të paktën merrte 3 pikët. Atëherë normalisht për ta mbyllur këtë pjesë do thoja që është edhe një javë për të luajtur Hodo, tashmë ai rezultat për TUT-n nuk është se ka vlerë, pavarësisht se TUT-a do të bëjë lojën e saj, ka do të respektoj kampionatin, kjo nuk diskutohet. Ne do lozim ndeshjen normale, është ndeshja e fundit. Por do thoja që a ka një projekt Hodo për të ardhmen kampionatin e ardhshëm, kuptohet? Aktualisht duhet mbyllim këtë sezon, ndeshjen e fundit që kemi këtë javë. Pastaj do kontaktoj me presidentin dhe do vendos të ardhmen time, çfarë mund të bëj. Se të kon kontratës suaj. Jeni akoma nën kontratë me TUT-n? Jo, këtë vit mbaroi kontratën edhe. Mbaron me TUT-n. Orges, për të kthyer prapë tek ju, tham që Skënderbeu dominon futbollin shqiptar, por ka edhe një projekt tjetër për Skënderbeu, normalisht që me sa kam dëgjuar dhe unë që presidenca korçare ka plane serioze edhe për Championsin. Është ky një tregues i forcës së Skënderbeut për ta parë Skënderbeun të përparojë sa më shumë në kompeticionin më të madh evropian në rang klubesh. Çfarë pritshmërisht keni ju për paraqitjen e Skënderbeut në Champions, normalisht. A ka një projekt konkret që ju është bërë ditur dhe ju lojtarëve për një afrim cilësor, nuk e di se si? Unë jam i bindur 100% që Skënderbeu, sidomos këto vitet e fundit, ka hyrë me ide të qarta në Champions. Dhe objektivet tona kanë qenë për ta kaluar turin, dhe pa diskutim që ky do jetë objektivi i këtij viti. Kemi një skuadër që është më e fortë, më e pjekur dhe për mendimin tim është më e konsoliduar. Dhe shpresat për kalimin e turit ta shton fakti që është kjo skuadër. Por e kam thënë edhe herë tjera që duhet edhe pak fat në short. Ndoshta për momentin aktualisht jemi në një vazë që na jep të mundësinë e shortit, jemi në vazën e parë, por duhet shpresojmë që edhe kampionatet tjera që kanë ndikim direkt tek qenia e ekipit në vazën e parë ose në vazën e dytë, ta mbyllin kampionatin në këtë rendite që janë. Shpresojmë që të kemi edhe fat në short, sepse objektivat tona do të jenë të qarta, pavarësisht se ku vazën do të ndodhemi, vazën e parë ose vazën e dytë, objektivat tona do të jenë të qarta për të futur, për të kaluar. Por në qoftë se do të jemi vazën e parë, do të jetë akoma më mirë. Pa diskutim besoj se ju do të jeni pjesë e këtij Skënderbeu edhe sezonin e ardhshëm, Orges, apo jo? Unë kam 5 vite aty. Kam një marrëdhënie me ato njerëz që drejtojnë që mendoj që nuk do ndërpritet as këtë vit as vitin tjetër, por edhe them me bindje të plotë që do të jenë pjesë e Skënderbeut, ndoshta edhe derisa ta mbyll karrierën. Nëse do të jenë gjithmonë këto drejtues. Po. Nëse do të jetë ky klub dhe këto njerëz që e drejtojnë. Adrian, për ta mbyllur edhe këtë temë, do të thoja që në përgjithësi, duke përjashtuar Skënderbeun dhe TUT-n, për cilën diskutuam pak, do të thoja që
rezultat interesant ka qenë dhe humbja e thellë e Tiranës në Kukës. Një Tiranë e cila shkonte me pretendime, atje kjo ka sjellë dorëheqjen e Maganit, pastaj është derivimi i situatave që po ndodhin në atë klub, por gjithsesi është pjesë normale e futbollit, kur s'arrin objektivat, trajneri merr përgjegjësinë, sidomos i trajneri i përgjegjshëm siç është Magani, i cili e mori vetë përgjegjësinë e mos arritjes së objektivave. Si shikoni këtë shkarje do thosha të Tiranës në Kukës dhe sa ka rrezikuar Tirana se do të flasim pak shkurtimisht edhe për skuadrat që janë pjesë e Ligës së Evropës, pra që do të jenë pjesëmarrëse. Duke përjashtuar Kukësin që matematikisht e ka siguruar, aq më tepër që Kukësi ka një finale për të luajtur, pra ka një tjetër shpresë për të ngritur edhe një trofe, pse jo? Por do thoja sa ka rrezikuar Tirana me këtë humbje. 4-1 nuk është një rezultat normal për Tiranën. Shiko Monat, për sa i përket klasifikimit, fakti që skuadra arriti të shfaqeshe, domethënë bindshëm dhe dukshëm javën e fundit, arriti të fitonte, të merrte pikë, në përballje të derbi me Partizanin dhuruan shfaqje dhe show të vërtet, domethënë spektakël, domethënë futbollin shqiptar. Pse nuk dhuruan lojë Tirana normalisht? Unë jam në mendime që dhuruan tifozët. Të dy ekipet, domethënë bën një lojë shumë të bukur, domethënë i dhan një shfaqje futbollit shqiptar. Dhe normalisht rezultatet, domethënë dashje pa dashje ndikuan nga ana psikologjike në ekipin e Tiranës. Të cilët nuk arriti dot ti karikonte apo ti mirë menaxhonte grupin në momentet e fundit, sepse dihet që gara sa vjen dhe ngushtohet, shkalla e vështirësisë është akoma më e madhe, fakti që ekipi Korçës domethënë na doli, domethënë arriti dal kampion. Normalisht lojtarët bëri detyrën së DBO, fitoi në Kukës. Absolutisht e bëri, jam dakord, bëri detyrën. Po mos e tregohet sa folëm. Është bravo. Domthonë është një lloj atë që s'dinë ta bëni të tjerë. Motivimi i lojtarëve. Domthonë do të garosh kaq javë, domthonë me shpresën, me dëshirën apo mendimin që shikoj se u afrum. Erdhi moment i cilën nuk dolën aty ku ato, domthonë mendonin, nuk janë ato pozita dhe ana psikologjike pastaj ndikon direkt në lojtar, në staf, në dhe arrin që trajneri merr përsipër barrën e vështirësisë apo të mos normalisht çuares ekipit në pozitat që ai mendonte dhe e kishte përgatitur. Deri 5-6 javë para kampionatit. Por që personalisht më fal. Normalisht ja lejonte edhe llogaria. Shiko, personalisht kam një lloj bindje të timen personale për ekipin e Tiranës, të cilën kam ndjekur disa ndeshje radhazi dhe them drejtëm ka pëlqyer jashtë masave. Don zgjidhën një lojë shumë të bukur. Kontakti me topin shumë i madh, mënyra se si shtrihen fush, domethënë është e kënaqshme. Kanë emra të mëdhej të deri. Po tani rrezikon Tirana të mbetet fare jashtë Evropës? Ka ngjitur. Që... Jo, ka një shpresë. Ka shpresën te këmbët e të tjerëve. Që po, normalisht të tjerë. Nuk quhet shpresë. Po se pa, po nuk u vare. Në. Jo, kjo është vërtet, vare tash nga Kukësi. Nga forca, vetë varet nga Kukësi. Shpreson bën tifoznik për Kukësin. Mund të them që Tiranën më shumë e kanë frymë mediatikisht për dalë kampion. Sepse nuk mundet kurse si një skuadër që para 3 javësh thotë që do dal kampion, dal kampion dhe tani nuk është pjesë e Europës. Dhe mendoj që fakti që arritën në këtë moment tregohet fort se sa skuadër je. Ku përballesh me rivale direkt. Nuk diskutohet, është pa diskutim. Dhe po ti shohësh pikët, më fal, po ti shohësh pikët që ka marrë tani këto përballet e fundit, po mendimin tim ka marrë vetëm 2 pikë. Ndaj jush dhe 3 javë të fundit. Decizive për ka fituar me Laçin fund fare. 3 javë me përballje me Laçin direkte, ti mund të marrësh 3 pikë, atë kurse s'is mund dalësh kampion. Nuk është një diferencë e madhe, një që para 3 javësh ti je për kampion dhe mas 3 javësh nuk je as në Europë. Nuk je as në Europë. Dhe kam përshtypjen kjo ishte gjithë ajo shoku i skuadrës, cila psoi pas gjithë kamuflimit, domethënë kaq të madh të trofeut, dhe vjen një moment që gjendesh domethënë jashtë gjithçkaje. Normalisht ata e tha dhe Ogesi që është një shpresë që varet nga të tjerë tashmë, nëse Kuksi merr Kupën e Shqipërisë në Laçin në finale që pritet mas pak ditësh. Ato t'ja lëmë pastaj fushës, sepse Tirana, nuk mund ta paraqitë. Duhet të dalë në vendin e 4-të, aktualisht e ka, por nëse ndodh diçka me të utën, se është dhe Laçi tani që... Për mendimin tim, kampionati s'ka se qanë, javën e fundit s'ka se qanë afro. Për mendimin tim, gjitha janë të zaruar, gjitha... Është kjo dilema e vendit 4, është kjo dilema e vendit 4. Pra, ka një shpresë për Laçin dhe Tiranën. Ndoshta më afër është Tirana. Më afër është Tirana. Luan brenda, Teuta e ka arritur objektivin. Edhe Fieri tani
nuk kam ka dalë jashtë objektiva, s'ka motiv. Kështu që duke qenë 2 pikë para Tirana, mendoj ka një mundësi. Interesante është vetëm finalja e kupës, është interesante. Kampionati s'ka se ç'a. Dhe kush është më afër finalit? Kush është më afër suksesit do të Orges të Kuksi apo Laçi? Më sa për mendimin tim, për mënyrën se si luaj dhe për mënyrën si shpreh lojtarët në fushë, personalisht mendoj se është Laçi më afër. Adrian, kush është më afër suksesit? Si mendon ti? Duke pasur parasysh kapacitetet e të dyja skuadrave, traditën. Shiko, do të isha kundra Shejt, do të isha domethënë pro Kuksit. Pro Kuksit për faktin e ndërtimit një skuadre të madhe, ka element shumë të mirë brenda dhe mendoj që do të justifikojnë atë çka nuk dhanë në kampionat, domethënë mendoj që mund të bëjnë një farë kompensimi apo likuidimi të ngritjes një trofeu. Fundja fare edhe për të menduar perspektivën e vetë tyre në sportistët. O do kush është më afër suksesit? Si mendon ti? Unë mendoj që Kuksi ka një skuadër më të mirë, por Laçi në ndeshje direkte apo në ndeshje decisive që i duhet patjetër, sidomos të vitit e fundit ka treguar që dita marrin ndeshje. Edhe ndryshon, ëh. Se si e marrin ata specifikisht kupën, por ne vetëm në një ndeshje për 90 minutash diferencat bëhen shumë të vogla. Pavarësisht. Po edhe paraqitjes që kanë skuadrat gjatë sezonit. Edhe vjet me Ballçin e fitoi vjet? Jo, me Laçi. Me Ballçin. Laçi me Ballçin e ka fituar kupën. Vjet fitoi Vlora, sepse humbi Kuksi. Parvjet që. Kuksi shkon te finale vjet me dy sezone më parë po. Po dy sezone më parë. Me Petkun e favoritit absolut. Ku drejt një Vlora që bietoi me katërri dhe e humbi kupën. Prandaj them që kupa ka një specifik veçantë dhe dhe pra ne them që Laçi mund të jetë më afër, sepse kampionati dihet që ka një vazhdimësi dhe don më shumë lojtar, ndoshta Kuksi ka edhe luksin që mund të ketë më shumë lojtar, sepse nuk mund të. Ndoshta cilësinë e grupit e ka më të mirë Kuksi, por gjithsesi nuk mund të influencon shumë dëmtime, sepse nëse ti ke një grup lojtarësh për 13 vjetësh dhe dëmtohen 3 ose 4, s'ke më çfarë për ballon kampionati, është një garë, një vazhdimësi shumë e gjatë. Kurse finali është 90 minuta dhe diçka tjetër. Dhe historikisht ka qenë që kampionati merr gjithmonë ekipin më i fortë. Kurse kupën, jo domosdoshmërisht që merr gjithmonë ekipin më i fortë. Kjo është vërtet. Orgjes do ta mbyllim me ju këtë emision. Tashmë keni edhe një javë për të luajtur, jo nga pikpamja e rezultatit, ajo tashmë nuk merr vlerë, por nga pikpamja e përgatitjeve që ka bër klubi Korçar lidhur me festën e titullit kampion. Tashmë edhe ndeshja mes Vllaznisë dhe Skënderbeut është shpërngulur në Korç me mirëkuptimin e dy klubeve sigurisht. Për të qenë sa më afër sportdashëve vendas. Çfarë feste po përgatitet në Korçë, Orgjes? Unë do të thoya që në dijenin tënde normalisht. Korça gjithmonë festat i ka bërë shumë bukur. Dhe do të më falenderoj dhe vllaznin që do të vi atje sepse është ndryshe ta marrësh kupën në qytet huaj dhe ndryshe para sportdashëve tuaj. Unë do të thoya që do të zhvillohet një festë me sa kam dënë ku pjesëmarrja mund të jetë shumë e madhe dhe presidenti po bën çmos apo interesohet edhe për detajet më të vogla që kjo festë jetë akoma më e bukur se çka qenë vitet e tjera sepse është një titull që vjen për të pestën herë rallazi kur dihet që edhe kupa është prej ari dhe kjo tregon që ky titull i pestë përbëndhet me faktin që ekipi ka një histori dhe me sa kam ndjeni edhe nga bashkia e Korçës do të ketë një organizim dhe gjatë kësaj jave do të jetë i ftuar gjithë ekipi dhe mund të shpërndahen dhe edhe çmime për kontributën e lojtarëve që tregon që ky titull po vlerësohet shumë dhe festa do të ketë përmasat e një evenimenti shumë i bukur dhe gjigant. Edhe njëherë ju uroj sukses e Orges, është vërtet një arritje shumë e madhe, qoftë nga pikpamja personale për ju, por edhe nga pikpamja kolektive si ekip, Skënderbeu, vërtet po kryon emër në futbollin shqiptar. Atëherë këtu kemi ardhur në fund të këtij emisioni, unë ju falenderoj për këtë bisedë të zhvilluar në këtë studio. Të nderuar miq, kemi folur në këtë emision, kryesisht për paksa për Skënderbeun, kampion ku jemi përqendruar më tepër tek emri i Orges Shejt, që kemi rastin ta kishim sot në studio dhe tek Teuta, tek ajo sfidë mbijetese ku Teuta ja doli për të qenë mes më të mirëve edhe sezonin e ardhshëm.
Atëherë, Orges, të falenderoj për praninë në studio dhe duke të uruar suksese në karrierën tënde. Adrian, të falenderoj. Bledar, të falenderoj. Suksese edhe për ju dhe Teutës në sezonin e ardhshëm. Ju falenderoj dhe ju të nderuar miq që na keni ndjekur. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.